Burg për jetë për Orges Bilbilin dhe Anterio Kaloshin. Kjo ishte kërkesa e prokurorisë së posaçme për të dytë akuzuarit e masakrës së Lushnjës në vitin 2017. Për këtë ngjarje të rënd vjen të mbetet në kërkim Lajert Haxhiu. SPAK ka ngritur akuzën për tre të rinj si autor të disa vrasjeve në Lushnjë. Gjithashtu ata akuzohen edhe për krimin e grupit kriminal. Orges Bilbili, Lajert Haxhiu, Anterio Kaloshi, sipas prokurorisë janë autor të vrasjes së Zamir Latifit dhe Jurgen Hoxhës më 11 tetor 2017 në Lushnjë, nga Bërshëritu Plagosën dhe Marius Gjepegjiu dhe Bujar Turku. Në këtë ngjarje të rënd atyre u shpëtoi shënjestra Giulio Shkurti, nipi Aldo Bares. Autorët e masakrës kishin përplasje me ish antarët e grupit të Bares. Pjestari treti grupit, Anterio Kaloshi, u arestua më vonë pasi qëlloi me armë ndaj hotel Volorekës në Pogradec, duke terrorizuar pushuesit. Ndërsa Orges Bilbili u kap rastësisht në 10 prill në zonën e Xhamllikut në Tiranë, gjatë kohës kur po verifikoi nga një efektiv i policisë. Lajert Haxhiu ndodhet në arrati e përpasoi procedurat janë pezulluar deri në momentin e arrestimit.